Skandali i aferave korruptive me Treland Fillet në Tiranë, Fier dhe Elbasan është lënë heshtje, si nga Partia Demokratike që deklaroi se ka bërë kallëzimet penale në SPAK për grupin Rama Koka Ahmetaj Veliej Blako, ashtu edhe nga SPAK-u që nuk po vepron prej një viti. Ndërkohë që opozita dhe drejtësia heshtin pjesëtarët e grupit mafioz të Klodian Zotos, përveç se çdo muaj përlajnë miliona euro nga taksat publike, kanë filluar të dalin hapur si përfitues e administrator real të landfilleve. Përveç pronares fiktive Stella Gugallia, në landfillin Alp Tech Energy SHPK të Elbasanit, ka dal në sken dhe buri saj trafikanti Mirel Trifon Mërtiri, pronari de facto i cili po administron tecin brenda këti landfilli. Është tec që prodhon energji nga e cila vetëm 2% të sasisë i jepet shtetit shqiptar, si konvertim taksash, ndërsa 98% të sasisë e energjisë me urdhër të Kryeministrit Rama ja blejnë institucionet e qarkut Elbasan me çmim 50-60% më shtrenjtë se çmimi që e shet OSHE. Ky tec maskohet pas emrit të firmës R One Albania SHPK, ku administrator është Mirel Mërtiri, por pronësia 40% është në emër të gruas së tij Stella Gugallia, e cila ka edhe 100% të landfillit, ndërsa 60% të tecit e ka firma Energy Recuperator. Biznesi Klodian Zotos me një italian, por që së bashku me Mirel Mërtirin, janë ortakët faktik të landfilleve Elbasan, Tiranë e Fier. Skandal është fakti se trafikanti Mirel Mërtiri, tecin të landfilli e ka ndërtuar me fondet e shtetit, por lëndën e parë mbetje urbane ja grumbullojnë e ja çojnë bashkit me fondet e tyre. Ky tec është ndërtuar me leje numër 4557, fraksion 7, datë 31/10/2016, dhënë nga ish-ministri Damian Gjiknuri në shkelje të plot të ligjit, dy vite pas lidhjes së kontratës për koncesionin e landfillit për të fshehur gjurmët e tecit, firmës R One Albania SHPK, i kanë vendosur adresën rruga 5 Maji Tiranë, mirë po këtë e fakton emri i trafikantit Mirel Mërtiri si administrator dhe i gruas së tij Stella Gugallia, si ortake me italianin misterioz të Tigrit e Klodian Zotos, po përse Rama Gjiknuri Koka, lejen për këtë tec ja kanë dhënë ilegalisht e jashtë kontratës së koncesionit të landfillit dhe përse pronarët e landfillit po e fshehin. Sipas matjeve të gazrave që ka bërë Drejtoria Rajonale e Mjedisit Elbasan dhe ekspertë të Komitetit Mjedisor të Bashkimit Evropian, rezulton se ky impiant energjetik, tec, është ndërtuar dhe po ushtron aktivitet djegje mbetjesh në kundërshtim me Direktivën Mjedisore numër 2000/76 EC të BE-s, sepse u gjaqet e impiantit djegës të mbetjeve në landfillin Elbasan janë 17 metër të lartë nga sipërfaqja e tokës 5 kate pallat, kur duhet të jenë 10 metër më të lartë se objekti më i lartë në zonën e banimit, dhe çdo orë çliron 37.800 metër kub gazra helmues në zonën e banuar. Pyetje: pse SPAK nuk i shpall persona nën hetim deputetët Lefter Koka, Damian Gjiknuri dhe Alqi Blako, që kanë dhënë koncesionin për landfillin e për këtë tec brenda landfillit? Fakt: bosi që ka në pronësi dhe dy landfillet fiere Tiranë është Klodian Zoto, mike ortaki Tigrit, ministri tutor i biznesit të plehrave në Shqipëri, ku ka pjesë dhe grupi mafioz Ndrangheta, nëpërmjet kompanisë Eco Albania ortake 49% me Bashkinë Tiranë për këtë koncesion, me afat për 84 vite ose deri në vitin 2100. Të tjerat le t'i hetoj SPAK-u. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.